mbrëmat të gjithve, ju përshëndes nga studioja e debatit politik Argument, ku me përfaqësues nga tre subjekte politike dhe një përfaqësues nga sektori civil, do të flasim për zhvillimet aktuale, me theks për ta shtuquajturën, apo si që njëhet në opinion tash, fshesa e kryeministrit Zaev, si sinonim për përgjigjen ndaj atyre qytetarve të paknaqur nga rezultatet e kësaj qeverisje aktuale. Apo është një vendim i kryeministrit i marë për shkak të votave të humbura dhe besimin e dobët që ja dhanë qytetarët në zgjedhjet e fundit apo në raundin e parë të zgjedhjeve parlamentare. Sa ndryshimet e paralajmëruara në qeveri dhe të resorve të tjerë mund të sjellin ndryshime reale dhe të prekshme për qytetarin? Ku janë bërë ngecjet më të mëdha? Sa shkaku arsyeton qëllimin? Sa këto zigzake politike? Madje do thoja edhe mos dakordimi eventual për Prokurorinë Speciale Publike dhe miratimin e ligjit për prokurorinë e përgjithshme mund të jenë mollë sherri për progres raportin e Komisionit Evropian për Maqedoninë e Veriut, që i njëjti të jetë me vërejtje, madje edhe për mosmarrjen e datës të shumë pritur në qershor për fillimin e bisedimeve mes Maqedonisë dhe Bashkimit Evropian. Në studio në këtë temë sonte të flasin nga Bashkimi Demokratik për Integrim Tahir Hani, zëvendës sekretar shtetëror në qeverinë e Republikës së Maqedonisë së Veriut, mirëmbrëma dhe mirëseardhje. Mirëmbrëma, mirëseardhje. Recep Mehmeti, deputeti Alternativës, mirëmbrëma zoti Mehmeti, mirëseardhje. Mirëmbrëma, Flakron Bexheti, zëdhënës i Aleancës së Shqiptarëve, mirëmbrëma dhe mirëseardhje. Dhe nga sektori civil, Sefer Selimi, mirëmbrëma Sefer. Mirë se takohemi në Argument. Zoti Hani, ka filluar tashmë ajo, si të them, procesi i ndryshimeve kadrovike në qeveri, mos ta përmendi fjalën fshes, sepse shumë funksionarve të BDI-s ju pengon si term fshes, a ju pengon juve personalisht nëse e përmendim fjalën fshes, dhe andjeni komod ju në raport me këtë fshes të kryeministrit Zaev, për cilën sot pati edhe takim mes dy partnerëve të koalicionit, me liderin e juaj, me zotin Ali Ahmeti. Çdo politikan ka një fjalor të tij. Dhe sigurisht që termet të cilat ato i përdorin në një moment, në një kontest dhe mund ta përdorin. Por në aspektin politik, mendoj që termi fshes nuk është ai termi përkatës që një kryeministër edhe duhet ta përdor, sepse unë mendoj dhe për shkak të përvojës së gjatë politike që kam, se proceset politike gjithmonë kanë reforma. Çdo garnitur qeveritare, mbas një periudhe kohore, fillon të detektoj mangësitë e saja në procesin e funksionimit të qeverisë, në dikastere të shumta, në fusha të ndryshme. Dhe në këtë drejtim, një kryeministër ka për obligim, bashkë me partneret e tij të koalicionit, që të rishqyrtojnë formatin e qeverisës, apo të venë në analizë kontributin, rezultatin e funksionarëve të ndryshëm në dikastere të ndryshme. Dhe në këtë drejtim, nuk është as fillimi, as fundi që një qeverisje bën reformatimin e kabinetit qeveritar në drejtim të asaj që të evitoj disa gabime apo të kërkoj zgjidhje më të mira të cilët të japin rezultate më të mira për një qeverisje. Dhe në këtë drejtim, sigurisht që kryeministri i qeverisë, zoti Zoran Zaev, ka paraqit idenë që do të duhet të kemi një reformatim të qeverisë, dhe në këtë drejtim ka pas edhe bisedime me liderin e Bashkimit Demokratik për Integrim, si dy partner të koalicionit shtyllë të qeverisjes, dhe në këtë drejtim sigurisht në bisedime që i kanë zhvilluar, kanë vendosur në tavolin të gjitha opcionet, të gjitha ofertat, të gjitha problematikat, dhe sigurisht do të ofrojnë zgjidhjet më të mira për një perspektivë më të mirë të qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut. Dua të them se edhe opinioni, edhe ne duhet ta pranim si diçka të zakonshme që kemi reformatim të qeverisë, që kemi rikonstruim të qeverisë, për arsye se evidente është që është kriju një klimë, është kriju një percepcion se
qeverisja duhet të riformatohet dhe duhet të kemi ndryshime pozitive për një dinamik më të përshpejtuar të procesit të qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut. Kuptohet që fokusi i qeverisë ka qenë sigurisht, ka qenë zgjidhja e problemit të emit, arritja e marrëveshjes së prespës dhe zgjidhja në kontestit shumë vjeçar me Greqinë, hapjen e rrugës për antarësimin e Maqedonisë në NATO. Sigurisht që tash jemi të përqendruar në reformat e sistemit gjyqësorë dhe në reformën e administratës publike, në zhvillimin ekonomik të vendit, në krijimin e raporteve të mirëfillta mes fqinjeve, dhe kemi ne raporte shumë të mira me Shqiprinë, me Kosovën, me Bullgarinë, me Greqinë, krijimin të një klime shumë më të mirë fqinjësore të Maqedonisë dhe krijimin e parakushteve optimale që Maqedonia të merë një raport pozitiv në fund të këti muaj, me atë që do të presim në Tirshor apo në Korrik që Maqedonia të merë datën për fillimin e bisedimeve për antarësimin e Bashkimin Evropian. Sa i përket përcaktimeve të politikave të jashtme, realizimin e atyne obligimeve bazë, shtyllë për të cilët Bashkimi Evropian gjithmonë ka bërë vërejtjet kryesore, apo për të kalimin atyne pengesave, të cilët kanë qenë pengesa shtyllë, bazë, për mos antarësimin e vendit në NATO dhe në Bashkimin Evropian, kjo garnitur politike i të ka të kaluar dhe sigurisht që meritor, kryesor, në këtë drejtim, është kjo qeverisje, kuptohet që dy partneret, bazë, shtyllë, të këti koalicionit qeveritar, Lidhja Social-Demokrate e Maqedonisë dhe Bashkimi Demokratik për Integrim. Nuk më përgjigjet në pjesën e asaj që ju pyeta ndjeni ju komod dhe i qetë në raport me këto ndryshime, mund t'ju ka fshesa dhe ju? Mendon, personalisht. Personalisht ju. Asë nuk kam menduar, asë nuk kam diskutuar me dikën, dhe është çështje e vendimarjes së subjektit Bashkimi Demokratik për Integrim, dhe në këtë drejtim sigurisht që Bashkimi Demokratik për Integrim duhet të merë parasysh që nëse gjenë kuadër më të mirë, më të përshtatshëm, më efikas, i cili do të mund të kryjë detyrën e zëvend sekretarit general të qeverisë së Republikës së Maqedonisë, unë uroj që të bëhet ajo, sepse nuk duhet të shohim ne zgjidhjen individuale të një individi për një rrogë sa është, për shembull, zëvend sekretarit të qeverisë 1.000 euro dhe në aspektin tjetër të dëmtim të gjithë shoqërinë tonë. Pra, një herë për gjithmonë, ne duhet të jemi të pak kompromis në drejtim të përzgjedhjes kualitative të kuadrove të cilët do të munden të qenë proceset për para të mund të japin kontributin maksimal në drejtim të zhvillimit të shoqërison. Pra ndaj, në këtë drejtim asë nuk më kërashku mendja, asë nuk e diskutoj dhe asë nuk e marë parasysh, sepse unë kam një përvoj politike shumë të gjatë dhe e di që në politik nuk mund të jesh i përhershëm. Ndryshimet egzistojnë, ndryshim garnitura shka, unë uroj që përzgjedhjet të jenë kualitative në interes të zhvillimit të shoqërisë. Po, përmendët edhe atë pjesë që janë normale ndryshimet kadrovike dhe është një proces që ndodh gjithmonë dhe nuk është diçka që duhet kaq shumë të trumbetohet. Me gjithë ato, kjo iniciativë u morën në një moment kur Kryeministri Zaev u gjenë me një situatë para, më thonë, pas përfundimit të raundit të parë të zgjedhjeve presidenciale dhe e tha vetë që mori porosinë e qytetarëve që duhet të bëhet një ndryshim në kuadro sepse nuk janë arritur rezultatet e duhura deri më tani. Dhe nuk është, jo rastësisht po e them këtë sepse jo çdo ministër ka qenë i angazhuar për pjesën e eurointegrimeve. Më thonë, ku kanë pasur më tepër ngecje në këtë pjesë dhe me këtë që po thoni që është normale, sikur po i jepni një amnesti kësaj se pa tjetër duhet të ketë ndryshime kadrovike dhe këto nuk duhet të merren shumë si problematike. Teza se ndryshimet kadrovike vinë si rezultat të rezultatit të dobët në zgjedhjet presidenciale, që unë mendoj se rezultatet ishin pozitive me vetë faktin që diferenca e votave të kandidatit të koalicionit qeveritar ishte
60.000 votat diferencë, dhe të gjithë janë qytetarë të Republikës së Maqedonisë. Dhe duhet shumë kushi mund të kontestoj shprehjen konsensual. A shprehja konsensual do të pajtueshmëri mes dy subjekteve, apo mes dy individve, apo mes dy shtetesh. Pra, kemi konsensualitet. Dhe kuptohet që kandidati Stevo Pendarovski ka dalë si një kandidat konsensual mes subjekteve politike dhe në këtë drejtim. Është evidente që Bashkimi Demokratik për Integrim ka qenë shumë i vetëdijshëm në një moment historik, në një kontest historik, në të cilin kemi ndeshemi në dy pozicione, pozicionin emocional, nacional, dhe pozicionin e vendimarjes politike për procese më të mëdhaja politike të një ardhmërie më të madhe. Bashkimi Demokratik për Integrim, me përvojën që ka pasur, në shumë cikle zgjedhore presidenciale, dhe këtë ne e kemi afirmu, dhe ka qenë ide e Bashkimi Demokratik për Integrim për kandidat konsenzual, dhe ishim absolutisht, ishim shumë të vetëdijshëm në drejtim të asaj se nuk e kemi një problem të lehtë që në këto momente të paragjykimeve, në këto momente të emocionit nacional, ti themi mos voto një kandidat shqiptar, po voto një kandidat konsensual. Por Bashkimi Demokratik për Integrim, me pjekurinë e saj politike, me vendimarinë e saj politike, dua të themi se më koncepti i konsensualitetit ka qenë pa asnjë mendim kundër në organet e Bashkimit Demokratik për Integrim. Rregull, ato e kemi trajtuar. Tu është çështja. Dua të ndërlidhem në këtë. Dhe do të dal edhe në këtë çështje. Pra, ishte një element dhe duhet ta marrim parasysh se lidhja socialdemokrate e Maqedonisë pagun një çmim te elektorati i Maqedonas për vendimmarrjen historike të ndryshimit të emrit në aspektin e asaj që hapi rrugën që Maqedonia të bëhet antare fuqiplote e NATO aliansës, krijoi parakushtet optimale që Maqedonia të bëhet antare e Bashkimit Evropian. Pra edhe lidhja socialdemokrate e Maqedonisë bëni një hap, bëni një hipotezë i cili nuk ishte populist për popullatën maqedonase, por ishte vendim politik i personaliteteve politike që kanë një vizion më të lartë politik se afatshkurtër, por shumë më afatgjatë. Të njëjtën e bën edhe Bashkimi Demokratik për Integrim. Dhe në këtë drejtim unë dua të them se kryeministri, qeveria, Bashkimi Demokratik për Integrim, Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë, duke marrë parasysh shumë elemente, shohin të arsyeshme që do duhet të bëjmë një reformatim të qeverisë dhe sigurisht në një përpjekje për një ekipim më të mirë dhe më cilësor që sa më shpejt vendit të hecë me dinamik më të përshpejtuar në zhvillimet ekonomike dhe reformat e ndryshme, si në sistemin gjyqësor, në arsim dhe tipu tjetër. Do të flasim edhe për këto, o flakron para se t'ju e fjallën për ti replikuar zotit Hani, do të desha pak edhe pjesën tjetër të pushtetit, alternativën, zotit Mehmedi, ju jeni në sonë të përfaqësues i alternativës, sa alternativa e shef punën e qeverisë të suksesshme deri më tani, çfarë mendoni ju, ka nevojë për rikonstruim të qeverisë apo ndryshimet kadrovike, dhe a do t'jenë këto ndryshimet të cilët realisht do të arrinë që t'i realizojnë pritshmëritë e qytetarit, ato projekte konkrete apo të prekshme për qytetarin, sa ky rekonstruim do t'i realizojnë? Në parim, ne gjithmonë jemi të mendimit që instrumenti i dhënjes së përgjegjësisë për punën e çdo funksionari duhet të funksionojë. Dhe këtë detyrë kryesisht e ka kryeministri, i cili udhëheq me qeverinë aktuale, dhe vlerësojmë që evaluimi i punës funksionarëve duke filluar nga ministrat deri tek eshalonat më të ulta është në funksion të qeverisës së mirë dhe në funksion të interesave të qytetarëve. Dhe në rastin konkret mendoj që kryeministri ka një rast të mirë që të bëjë një rievaluim dhe pas tyre rezultateve që në një mënirë rezultatet e zgjedhjeve presidenciale, dalja e ullët në një farë forme, ishte një porosi shtesë e qytetarëve që është një moment i volitshëm që ndoshta kryeministri të bëjë disa reforma përse përket kabinetit qeveritar në funksion të funksionimit më të mirë të qeverisë aktuale. Por dëshiroj të bëj një rikapitulim të asaj që çka pasoi kjo qeveri aktuale
në momentin kur erdhi në pushtet. Ne dim që me regjimi i kaluar, i cili karakterizohi me një shkallë të lartë të krimit të organizuar dhe të korrupcionit, dhe që shkaktoj një pakënaqësi të madhe tek qytetarët në përgjithësi, që kulmuan me kriza politike të vazhdueshme, me raste të shumta të montuara politike, me një gjithësor të kapur e kështu me radhë, dhe që kulmoj me publikimin e materialeve të përgjuara, tregon që kjo qeveri ka pasuar apo ka trasheguar një situatë të rënd të përgjithshme në shtetë. Dhe në momentin kur qytetarët i dhanë besimin kësaj qeverie, pritjet e qytetarëve kanë qenë të mëdha. Por fakti që shteti... Dhe premtimet nga ana e përfaqësuesve që tash janë pjesë e koalicionit kanë qenë të mëdha. Fakti që kjo qeveri fillimisht u ballafaqua me përmirësimin apo zgjidhjen e kontesteve ndërkombëtare që ishin si pengesë për proceset eurointegruese, e që kuptohet janë interes strategjik i shtetit dhe i qytetarëve të Maqedonisë në përgjithësi, por dhe i shqiptarëve. Një pjesë të madhe të energjisë këtë periudhë e harxhoi në zgjidhjen e këtyre kontesteve, dhe mendoj që është një arritur që duhet përshëndetur. Për shkak se sot kemi një situatë kur Republika e Maqedonisë së Veriut më në tonë në ujra më të qetë në krasim më atë që kishim më parë. Aqë më tepër, kur sot më jemi të vedishëm që rruga euroatlantika është e trasuar, ndërsa më herët ne kishmi dilema dhe forca të ndryshme të cilët ndoshta edhe defokusonin orientimin strategjik të shtetit, që ishte një rezik për shtetin e përgjithësi, për gjithë qytetarët në veçanti. Pra ndaj, pas fokusimi i energjisë së qeverisë në këto konteste, lëmë janë në një farforme çështjet e problematikave të përditshme të qytetarëve, sa i përket zhvillimit ekonomik, hapjes vendeve të reja të punës, e kështu me radhë, investimeve, e kështu me radhë. Por, është fakt që momentin kur ne jemi para antarësimit në NATO, procesi vazhdon i ratifikimit të aderimit Maqedonisë, dhe kjo është një moment që jep siguri shtetit dhe i inkurajon bizneset e vendit dhe të huaja që të investojnë në këtë vend dhe në këtë mënyrë të stabilizojmë ekonominë e vendit, që është primare për mirëqenjen e qytetarëve. Po qartë, dhe si pas jush, me një fjali, ju lutem, a duhet apo nuk duhet të kemi rekonstruim apo ndryshime kadrovike? Gjdo... Sepse ju më thoni, sepse keni punuar në kontinuitet dhe nuk ka nevoj për ndryshime. Jo, në thoni, në momentin që evitohen mangësi apo funksionarët të cilët nuk kanë prodhuar ato pritje të cilët janë marrë si dëtyrë nga ata, mendoj se është një rastim i voliqëm që të bën ndryshimet në mënyrë që të kemi një qeveri pak më funksionale. Mendoj se është moment i duhur për bërë ndryshim. Atëre, Lakran, që me ndoni ju për këto ndryshimet, a janë vetëm një fshesë kozmetike apo realisht prisni nga këto ndryshime në qeveri të kemi rezultate konkrete të prejshme për qytetarin e rëndomt? Realisht, faktori kodo të regoj se e ka patur me gjithment kërëministri Zaev fshesën, apo ka qenë një loj politike që shpesher ka ndodhë mes partnerve të koalicionit. Gjithë ata ne vlerësim se ka qenë me gjithment e menduar mirë, edhe është i quajtur ta fshesë se qira është një terminologi e re politikë, jo deri tani që e kemi dëgjuar. Kuptohet që tinglon pak ofendu se sidomos ndaj partnerit të koalicionit të BDI, sepse ata kanë qenë të parët që kanë paralajmëruar frigën, mandje duke thënë se nuk vendos kryeministri Zaev, po vendos lideri i partisë. Me thënë, ka pasur disa përplasje të vogla, ndoshta është pjesë e strategjisë, po e vërteta është se në bazë të analizës retrospektivës politike të ngjarjeve, kuptohet se tani më fshesa e Zaevit argumenton edhe qendrimet tona të subjektit tonë politik të Aleancës për Shqiptarët, se diçka nuk është në rregull me këtë qeverisje, sidomos në aspektin e reformave,
në drejtësi sistemit gjyqësor, me thënë, në administratën publike, me një fjalë edhe të zhvillimit ekonomik që pak a shumë tregon se kemi një mbijetje ekonomike të njëjtë siç e kishim para 4 viteve. Do të thonë, spaku ne të mund të anuhatim të gjithë si qytetarë të thjeshtë, jo si politikanë, përjashtim politikanëve të pushtetit. Pra, paralajmërimi ishte se fshes bëhet për disa arsye, edhe ato për shkak dështimit të personave të caktuar në resorë, do të thonë si udhëheqës të resorëve, ministrore, drejtorive, për shkak nepotizmit, për shkak arrogancës, do të thonë ka disa elemente të cilat vetë kanë uhatur kryeministri Zaev se janë të domosdoshme që të ndodhen aq më tepër pas rezultatit të zgjedhjeve presidenciale raundin e parë, ku kryeministri Zaev e pasë vetë të subjekti vetë, dhe me thënë ka pasur, ka një humbje, sepse disa komuna ku ishte fitus, nuk i kishtë rezultatit e njëta. Pajtohëm se këtë ka paguajtur një farë kost për arsye të marveshës të preskës, dhe me thënë, që ishte natyrshme faktorit shqiptar që të kompenzoj atë, sepse ishin dy elemente mjaftë rëndësishme nëse referomi marveshës apo zgjidhjes së emrit, që është një arritur e madhe në si subjekt politik, pavarësisht se jemi opozitë, jo që kemi përkrahur dhe përuruar deklarativisht, por kemi qenë pjesë e gjitha proceseve, për dallim nga shumë subjekte politike të cilat në një farë mënyrë dikur kanë kurzu dikën se duhet të jenë pjesë e qeverisë që t'japin 82 të përbëjnë shumicën. Ne kemi qenë korrekt dhe besoj se votuesi shqiptar do ta vlerësojnë angazhimin tonë të sinqert. Pa të jenë pjesë e qeverisë, se kemi qenë pjesë e reformave. Pra, kemi dhënë një kontribut jashtëzakonisht të madh në atë proces dhe kemi thënë publikisht se ka dhe me thënë një përparim, sidomos në aspektin e politikës jashtme. E tani, nëse analizojmë këtë përplasjen që thamë më herët mes lesë dhe mës dhe bëdejës, që shofim personat të caktuar që meren me resoret e reintegrimeve, e hudhin përgjithsin sektoreve ekonomik dhe kundër të. Dhe me thënë, shifet se diçka nuk është në regull, dhe mendoj se zgjidhja nuk është për nësi subjekt politik rekonstruimi, sepse do jetë kozmetik. Me gjithat, ajo dhe të thotë që duhet të ndryshoj mendjesia e qeverisjes, dhe me thonë që u theqin tani, kemi të reguar si një zgjidhje e knaqme do të ishin zgjidhjet e parakoshme parlamentare, ndoshta Zotriani do të thotë se jemi në rrugën e reformove, po e shofëm e qenë se paracitet rekonstruim, apo shofëm se diçka nuk është tregull edhe me ato reformat e paralajmëruar. Dhe me thonë, kjo ndodhe për shkak të skriningut të Komisionit të Bashkimit Evropian, i cili po ndjek, dhe me thonë, e curin e ligjeve reformuese, që kanë të bëjnë me legislacionin e Bashkimit Evropian, me bazën ligjore, ashtu quajtur askus komunitare, e cila detyron qeverinë që të bëjë harmonizimin e ligjeve me atë të legislacionit evropian. Megjithatë, duhet të jemi të realt dhe të themi se edhe nëse jemi në rrugën e sjelljes së ligjeve në kuvent, ju e dini se duhet një kohë shumë e madhe për të implementuar ato ligje që kanë të bëjnë me gjyqësinë. Dhe ne vlerësojmë me gjithë dëshirën si subjekt politik, edhe pse jemi opozitë, ne kemi dëshirë që vendi të marrë rekomandim pozitiv, jepet datë për fillimin e negociatave, por nëse u referohemi kapitujve, dhe me thënë, që kanë të bëjnë nga 35 kapituj që i kemi kapitullin 23-24, shofim se Maqedonia është shumë larkë zbatimit të reformave në gjithësi. Që që edhe një element tjetër të përmendit të qështja e fshesës, se e shofim në... Pra ju shikoni ngecit në gjithësor? Në gjithësor, në ekonomi, në administratën publike, dhe ajo shtrote dhe pytja dhe dilema edhe ato ligje, dhe me thënë, që kanë të bëjnë me ligjin për gjykata, me këshillin gjithësor. Shtërë pytja, kush dhe ti implementojë, dhe me thënë, ato ligje? Ato gjukatës që dikur janë zgjedhur në përmjet telefonove të cilët i kemi dëgjuar të këbomba. Dhe me thënë, nuk kemi në logarit dhenje të gjukatësve, nuk kemi procedura, dhe me thënë, të zgjedhur, a gjukime për shumë rastit të cilët i kemi dëgjuar nga bomba, dhe me thënë, që dikur i shfaqi kryeministri Zaev. Dhe nëse ndër elementi bas i kapitullit 23 është lufta kundër korupcionit, letë më tregoj një rast dikush cili politikan sot i pushtetit të kaluar, dhe me thonë, ndodhet në burg. Dhe Bashkimi Evropian është interesuar të shofë, se nuk duhet ja dëshiroj burgun, nuk është fjale mirë, po me gjithat nëse jemi të ndëshkimi, ne duhet të adim se kush jep sot logari për të kaluarën e vetë. Madje kemi persona që edhe shpesher, edhe nga partit e vetë, shpërblehen me pozitat larta. Ajo që u paralajmëru të fshesa, unë e kuptoj, unë e di se kryeministri Zaev do të insistoj që të ndroj shumë kuadrat të BDI-s, po ato mundohet të bëjmë një formë pak ma elegante duke imponuar në primjet liderit të BDI-s.
dhe unë sot e dëgjoj fjalën vetting nga lideri Alia Meti, shpresoj ta di çka do të thotë, sepse vettingun mund ta bëj shumë lehtë brenda strukturave partiake. Do të thonë, mund të reformoj strukturat. Edhe nuk ka pse shpreson që vettingu të bëhet tek drejtorët apo tek ministrat e tij, kur atë mund ta bëj një lider i mirë, i cili nuk ha se kuadrat e tij janë të përfshirë në korrupsion, atë duhet ta bëjnë rradhë të subjektit të tij politik, më thon, në kryesinë e ngushtë apo ku ta diun. Ku i ka, dhe me thonë, unë jam pesimist se do ketë datë dhe kuptohet që dëgjova deklaratën edhe të kriministit Zef, mund vjen ketë që ai po mundohet të gjedi se justifikime dhe dëgjova një fjali që ishte shumë jo serioze nga i se pret që bëja të përmbush premtimet ndaj Maqedonisë. Është e vërteta ose bëja, po pret që Maqedonia të përmbush Maqedonia veri të përmbush dhe me thonë detyrimet që i kërkon. Aq më tepër të mundohet që të implikoj elementin e rajonit, sepse edhe pse paraqitet se Ballkani Perëndimor ka një rrugëtim pak a shumë të barabartë dhe këto kapitu janë për të gjitha shtetet e rajonit të Ballkanit Perëndimor, nuk ka pse në këtë rast të përmenden Shqipërinë. Madje edhe konfliktin, ato destabilizimin e vogël që ka ndodhur me protestat, gjëja se nëse nuk arrihet ta ketë arsyetim se kjo na gjën ka bërë nëpërmjet sepse Shqipëria, dhe me thëmë, pas ka qenë penges, aq më tepër qështjet mes dialogu, dhe me thëmë, të cilat kanë një stagnim të Kosovës dhe Sërbis, pa ka shumë bu duke se si kur e pregatitën terenin për një demoralizim i cili pritet uroj të mos ndodhë, po prishmërit flasin se nuk do kemi datë dhe nuk do kemi rekomandim pozitiv, me që rast dikush do të mbaj edhe përgjegjësi politike, në këtë rast lësë dhe ma po bëdi o shumë sousa, ne duhet të dim se para 14 viteve dhe me thonë njemi bo status kandidat. Edhe kur po dëgjoja zëti Hanin për reformat, më fitë interesant se fjala reform nuk duhet të ekzistojë në vokabularin tuj politik, sepse reforma ka të bëj me ndryshimin, së dhe të mos ndryshimin nga e kaluara. Dhe qërtarët e bëdis kërë përmendin fjallën reform, me të vërtet më vjen interesante, ndaj cilës periudh politike kërkoni reform kur keni qenë pjesë dhe bartës i drejt për drejt i pushtetit për çështje të caktuara, dhe me thonë që kanë të bëjnë me gjitha sferat e jetës politike, përfshirë gjytësinë, drejtësinë, ekonominë, shëndetësinë, kulturën, arsimin. Edhe kretë në fund, mendoj, rreth kësaj teme, me qenë se u përmend fshesa, sot më kujtu edhe një reagim i sekretarit gjeneral, dhe me thonë, të Aliancës për Shqiptarët, kryetarit të komunës Arben Taravari, cili në një formë kishte thënë se fshesa Zajevit paska filluar në Gostivar. Po, me thonë është goditja e radhe, sa e ndodhen për herën e 6, brenda 18 muajsh. Ministri Hani Edin ka qenë ministri i pushtetit lokal, Edin rëndësineve qeverisjes lokale, dhe me thonë të decentralizimit, dhe është mirë që cilëmi seriose, nuk është e drejtë. Ne kujton 97, nëse dhe të herë me Shkopa Gome, dikush i disciplinante, sot ne vëndëm drejtor të dhunshëm, nuk është aspekt korekte që shkohet kunder vullnetit të një shumicë që ka zjedhur një kryetar komune i cili përfiqet që të siguroj kushtet të zhvillohet mësimi në rrethana normale. Dhe kjo ndodhë shpesh dhe nuk është mirë për procesin mësimor të ndronë të vëndonë drejtor të dhunshëm. Nuk është aspak e tolerushme në demokraci, aq më pak në pushtetin e vetë gjeverisis lokale ku apo në bazë kompetencave qytetari është maj afërt me shërbimet e veqeverisës lokale. Kërkëndje se e zjatëm. Se ferë para se të ja fjallën, zotë Jani, le të përgjigjet, pra në cilat sektor duhet të ndryshohen kuadrot, ashtë problemet të kuadrot, apo të ministrat, të strategia, neglijenca? Fillimisht duhet të rikujtoj se kjo qeverisje ka votën edhe të aliancës për Shqiptarët. Që do të thotë? Se kabineti qeveritar i zotit Zoran Zaev ka votën e aliancës për Shqiptarët. Dhe nëse alianca po fletë për një përzgjedhje të gabuar, duhet pranoj njëherë vetë fajin që ka hyrë në një përzgjedhje të gabuar. E para. E dyta. Unë kuptoj që në politikë flitet nga karrikja që e ullu. Nëse je në pozit, dhe të flasisht në mënyrë afirmativa, dhe nëse je në opozit, dhe të flasisht në mënyrë kritikuse, dhe dhe të gjesh qka të mundesh. Unë dhe t'isha dakord, dhe t'isha absolut dakord, se nëse kemi ne një opozit e cila përdor argumentet e fuqishme, bardhezi,
të cilat janë të pakontestueshme, sigurisht që vlerësimi i opinionit do të jetë meritor. Por të jepen vlerësime pa ndonjë argument konkret, për cilën pjesë për shembull kërkoni argumente? E para, duhet të dim se termi reform është pjesë përbërëse e jetës. Pjesë përbërëse e jetës. Do më thënë, nëse shoqëria zhvillohet, ajo zhvillohet duke u bërë reformimi. E para dhe e dyta, që është më rëndësi. Ministrat e Bashkimit Demokratik për Integrim, kryesisht janë ministrat e ri. Të marim Arber Ademi, është një minister i ri. Kreshnik Bekteshi, është një minister i ri. Persona të cilët posedojnë kapacitete profesionale për të menaxhuar, njëri me Ministrinë e Arsimit dhe tjetri me Ministrinë e Ekonomisë. E kemi Bujarë Osmani, zëvendës kryeministër për çështjet europiane, që duhet vlerësuar realisht. Politikan me përvoj. Politikan me përvoj, politikan i respektuar, politikan i cili qytetarët bëjnë vlerësimin më të madh pozitiv për paraqitjet e tija publike dhe për qëndrimet e tija publike. Dhe çështja tjetër që ka është shumë më rëndësi. Ne duhet të jemi të realte në këtë drejtim, se Bashkimi Demokratik për Integrim udhëhesh një politik autonome dhe deri sot nuk ka pas asnjë moment në të cilin Bashkimi Demokratik për Integrim nuk është një parti e vogël me një deputet, dy deputet apo tre deputet me të cilët mund të thuash se nëse nuk pranon ofertën time, unë të nxjerr jashtë qeverisës. Se duhet me të qenë të sigur se qeverisja e Zoran Zaevi, si kryeministër, u bë fal vendimarrjes së Bashkimit Demokratik për Integrim dhe të asnjë subjekti tjetër në këtë vend. Pra Bashkimi Demokratik për Integrim nuk është një faktor i vogël të cilin mund ta nxjerrësh për derë dhe ta zaventësh më njëherë me një parti tjetër politike dhe mund të zgjidhësh probleme. Bashkimi Demokratik për Integrim ishte faktori që bëni ndryshimet politike, që hapi rrugën e zgjidhjes së problemeve të Maqedonisë. Sigurisht që në bashkëpunim, sigurisht që në koordinim me faktorin ndërkombëtar dhe faktorët e tjerë fëtinjësorë, për me të cilët ne kemi qenë në koordinime permanente në drejtim të vendimarjes sonë me datën 29 janar të vitit 2017. Pra, duhet të them se duhet të jemi shumë real në segmentin kur flasim për çështje. Opozita duhet t'i dëshmoj, dhe më thënë, nëse ka një akuz në një segment të veçantë, duhet dëshmoj argumente faktike të cilat jo të flasim ne, po të flasin argumentet, të flasin dokumentet. Unë jam për këtë, që kur të debatojmë, duhet t'jemi të pregatitur me dokument konkret, për një akt konkret, për një akuz konkrete, me të cilën dihet botërisht që prokuroria publike duhet obligohet dhe detyrohet të veproj në bas informacionit të ndëgjuar në opinion. Dhe kështu që nuk ka nevoj asta denoncojsh atje, por veçëm në një balafaqim direkt, vetëm me një paraqitje të një dokumenti direkt para këtij televizioni, sigurisht që mund të dëshmojsh seriozitetin e një akuze të bërë. Bashkimi Demokratik për Integrim në asnjë moment deri tani nuk ka mohu se të gjithë zyrtarët e saj, nëse kanë bërë një shkelje ligjore, le të përgjigjen, dhe të gjitha sistemet botërore kanë procese në të cilët kuadrot të ndryshme bëjnë shkelje ligjore për të cilët do të përgjigjen. Dhe kështu që prandaj ne kemi edhe opozitën, e cila do të jetë korrektor, e cila do të mund të dëshmojë dokumentat, e cila do të mund të zbulojë, të denoncojë dokumentat, dhe në këtë drejtim të insistoj apo të jap prova materiale prokurorisë publike për të ngritë parahetime, hetime, po edhe në fund edhe pse edhe procese gjyqësore për veprimet të cilat janë të paligjshme. Prandaj duhet të them faktin që Bashkimi Demokratik për Integrim është një parti e fuqishme, një parti i cila merr vendime autonome dhe në këtë drejtim në asnjë moment dhe në asnjë kohë nuk ka lejuar që dikush tjetër të imponoj politikat e saj. Kuadrët e Bashkimit Demokratik për Integrim i përcakton kryesia e Bashkimit Demokratik për Integrim, i përcakton kuvendi i Bashkimit Demokratik për Integrim, i përcakton organet e Bashkimit Demokratik për Integrim,
Тоа е че биседимет, жвилимет, ориентимет политике и жвилон лидерија, што си че жвилон на тегјеса партит политике кто не бен. Пранде, не се дикушка ни аргумент. Пра, до тлејони че башкими демократик... Кле министри ту пазијет на обори туа и церове? Абсолют јо, абсолют јо, сепсе термине се флитет на куптими на сај, се кре министри мунте диктој политика тона кадровике, atër dikush duhet të dëshmoj vetëm edhe me një argument se cili është aji argument i cili do të bëj atë përzjede. Kuptohet që në kuadrët e lidhje social-demokrate të Maqedonis ka kuadro shqiptar të cilët ato kanë përzjedur të jenë pjesë përbërse e lidhje social-demokrate të Maqedonis, ka deputet, ka ministra, ka drejtor të cilët bëjnë politike në LSDM-s. Dhe ne nuk mund të përzijemi në kuadrët të cilët i zgjedhë lidhja social-demokrate e Maqedonisë. Por, le të dëshmoj dikushi një argumentin më të vogël, se cili kuadrë i BDI-së është kuadrë i lidhja social-demokrate e Maqedonisë, nga ministrat që janë, nga drejtorët që janë, dhe cili organ vendosi për ato. Nëse flasim se lidhja social-demokrate e Maqedonisë vendosë për bashkimin demokratik për integrim, atër në do të thejmë komplet organet e partis, qoftë kryesia e partis, qoftë kuvendi i partis, qenë kanë deg e LSDM-s dhe nuk qenë kanë një parti autonome dhe ne nënçmëjmë të gjithë antarët e bashkimit demokratik për integrim me një vlerësim të tjera. Në asë një menyrë nuk ekzistohen ajo qështje dhe kur të flitet në drejtim duhet të thuet vetëm me një argument. Bashkimit demokratik për integrim ka ndikime politike dhe unë mund të them edhe një fakt se Alianca për Shqiptare ka qenë pjesë përbërse e qeveris dhe unë si zavend sekretar i qeveris kam marë pjesë në mbledhët e qeveris, kam për cilë politikat e kuadrët e të gjitha partive politike, egzistojnë proces verbale, egzistojnë dokumentacione të cilat nëse Alianca për Shqiptare që se ka qenë pjesë përbërse e qeveris ka pas vëreqen më të vogël për një kuadrë të bëtë BDI-s, ka pas vëreqen vetëm për një politikë, për një fushë politikës, atër do të them, okej, se ka qëndrimet e tashme të aliancës, jënë qëndrime shumë principiele, jënë shumë parimore. Unë duha të them faktit, që nëse ne debatojmë, të debatojmë me dokumentet e pak kontestueshme, që unë t'jem pak koment në atë argument, në atë dokument që dhe të mund të ma prezentoni se... Ja, unë do t'i prezentoj disa fakti, se e shofë se u zgjerot, kuptoj që unë do të detektoj më vinë keqë për kohëm, po edhe një kundër replik dhe dhe ndërpres. Që në dëgjave me vëmendje, nuk i kisha ndërment futem këtë tempo, duke u dëgjuar se si thurë një lavë dhe kuptoj të ju i keni kolegë partijak dhe është e natyrshme që t'i lavdroni ministrat, po ne mendojmë të kundër të pa përmendur emna, së është në natyrën ti me të klasë për persona që nuk janë, po me gjithat, unë vlerësoj se LSDM-ja ka një handicap të madhë që sot BDI-në ka partner koalicion, edhe pse numrat kanë imponu një gjëtë të tjilë, por edhe nësi i referohemi, dhe me thanë, koordinatorit kryesor për qështjen e eurointegrimeve, aty ka një handicap dhe një kompleks, sepse dikush e njef edhe ndryshe me një pseudonim të një rastit gjithësor që quaj pacient. Dhe usol një klim politike e til që disa lënd të cilat i hapi prokuroria speciale të mbyllen si lënd të vjetra, dhe me thonë. Ta shpas, mos hymë prosumimin e pafajsis, ishte e drejt që të hapet procedura. Dhe dikush i cili ngarkoj për një dyshim, do thoja, keq përdorim të pozitës e ti, si minister ishën decis, do ishte mirë që të lehet gjytësia, dhe me thonë, të siel një vendim, të jeti pafajshëm, ose fajtor do vendos të gjyqit. Në thonë, këtu presjoni politik i qenurit në qeveri, ku më varen numrat, apo, për proceset të ndryshme, dikton dhe me thonë një politik të padrejt, dhe ne jemi këtu për t'i demaskuar të qështje që ka ndodhë. E përmendat ju, në thoi opozitat ditë shka, du ju apë argumente, apo, shohë edhe emisioni që uatë argumente, apo, dhe me thonë një në argumente. Kujtoni ju që u hapë procedura edhe për liderin të uajtë të BDI-së, cili bashkë me Nikola Grujevskin kishë ndikuar në prishjen e registrimit. Me disa miliona euro të me thonë që janë bëhë hargjime për pregatitjet e registrimit të populatës. Edhe këto i hapi prokuroria speciale. Edhe këtu nuk kemi asgjë. Me thonë, janë argumente, edhe ku e përmendin fshesën e zëve, të një garantoj se do i marë disa ajo fshesa për para,
sepse nuk kam fuqi politike BD-ja që i natë në këtë aspekt, sepse në sirtarët e gjykatës ka padi, dyshime për rastet të përfshirëra në korupcion dhe edhe në krim të organizuar. Më thënë, kjo është kompleksi, tash mos i merrni ju personali, unë kam respekt për ju, po me gjithat tash e keni vështirë të bëni avokati, i kolegë të i kardiak, po. Jo, nuk bëjmë avokat, më falë pak, vëqëm një vërejtë. Po, to informacionet që ju i dhatë, janë, dhe më thënë, informacionet publike. A ka epilog? Janë informacionet publike. Nuk e kemi shpik në, sigurisht. Unë parashtoj një pyetje. Ju keni besim se Prokuroria Speciale Publike është një institucion autonom i votuar me 118 deputet? Ju dyshonin pavarësinë e Prokurorisë Publike Speciale? Ule, nuk doa... Kur ha për rastë i registrimit, si ju thëtë, jo, gjithmonë e keni thonë, kur ka rastë, ti paracitni. Kur u paracit këj rastë, lideri BD-së dhe shumë eksponent tjerë partijak, thane keni gabu adresën. Nuk u la gjithësia të meret me një qështje të saktonë, si që ka ishte prejshë e registrimi. Problemin që ndronë këtu, nëse kemi votimin e Prokurorisë Speciale me 118 deputet, dhe kretë kemi bindin, dhe të gjithë kemi pas besimin, se kemi themeluar Prokurorinë Speciale Publike si një institucion autonom për të ndjekur të gjitha veprimit, dhe ne e dim që ka pasur, por është Prokuroria Speciale Publike, ajo e cila duhet të dëshmoj se ka elemente apo s'ka elemente. Sepse i ka në dispozicion të gjitha dokumentacionet më relevante, dhe tash, derisa Prokuroria Speciale Publike nuk del me një argument të, pra, po flasim argument, nëse Prokuroria Speciale Publike nuk na ofron argumentin kapital, atër si mund të komentoj unë për çështjet këtila. Përveç se mendime, përveç se hipoteza. Tash, ne duhet të kemi besimin në Prokurorinë Speciale Publike, e cila duhet të kryjë detyre në vetë në mënyrë autonome, dhe të realizoj obligimet që burojnë nga litë. Për krani si subjekt politik, dëshmijet, mendoj për procesimin e landve, mos jenë vetëm dy vite politien ma shumë. Bashkimi Demokratik për Integrim disa her është prononcuar publikisht dhe ka potencuar se mbështet Prokurorinë Speciale Publike në punën e saj. Dhe në asnjë moment nuk kemi thënë se ne duhet Prokuroria Speciale Publike të bëjë një politikë të seleksionuar, një përzgjedhje të seleksionuar të veprimeve të saj. Atëherë ta dëgjojmë. Pak konsiderat ndaj zërit qytetarëve, ose pak në me të përkësim në shëshrinë civile. Mendoj se këto, këj debat... Kjo është një po. Jo, mendoj që këj debat është bëjë dhe së tërbëjë dhe rasti kryetarit të BD-i Sali Ahmeti është përmendur, dhe në fundit, Prokuroria Speciale Publike nuk ka qëfar të në dëshmojë neve, ajo duhet të dëshmojë para gjykatës, edhe ajo duhet marrë epilog gjithësor, dhe në që se ajo ka bërë gabim, duhet të përgjigjet para gjithësorit. Dhe këtu është dilema të publiku dhe të qytetarët, se sa është i pavarur kësë sistem gjithësor për të lejuar dënimin e një politikani të kalibrit si Ali Ahmet. Se tek ne është kryuar realisht për shtypje se të fortit e partijës janë ata të cilët nuk përgjigjen para ligjit. Kjo ishte para sa për një ndërhyrje. Po, desha zotri Hani, ju jeni zëvendës sekretari qeveris. Jeni funksionar publik. Fshesa e famshme që u bë një imponim i PR-it politik të cilën shumë mire përdori kryeministri Zaev për të mobilizuar votuesit në raundin e dytë, tash po bëhet realitet. Sa jeni ju të knaqur për punës tuaj? Personali, po ju marim juve për shkak se ju jeni funksionar në këtë rast, këtu po kjo vlen për gjithë funksionarët tjerë publik, përfshirë edhe ata të LSDM-s, edhe ata të alternatives, edhe ata të lidhjes social-demokrate. Sa jeni ju të knaqur për punës tuaj e para, edhe dyta, ku mund të gjemë ne një raport të punës tuaj që e keni bërë? Realisht, që unë pasaj të vlerësoj si qytetar nëse ju keni bërë punën tuaj apo jo. Mendoj që janë dhanë gjitha ato lëvdata, mbështetje publike, prej qytetarit më të thjesht që ka një orientim pro-perëndimor, deri tek liderët më të mëdhej
përfshirë edhe presidentin e Amerikës, duke ju inkurajuar dhe duke e uruar Maqedoninë për hapa që nga bërë. Këtë akon të kaluar. Tash duhet të kushtohemi tek problemet reale të cilët përballen qytetarët. Ishte një pyetje direkte. Po. Këtë rast jeni ju, kushdo që të kishtë qenë në vendin të duar. Unë personalisht do të jem pa koment, sepse nuk duhet të flasë për vetë. Në këtë drejtim, sigurisht, opozita ka kuadro, ka individ, qof nga mbrenda qeveris, qof nga përbërje qeveritare, qof nga të punësuar në sekretariatin general, qof nga ministra që unë janë pjesëmarrës i çdo seancet e qeveris, qof nga komentet publike, le të bëjnë vlerësimin. Unë të bëjnë vlerësim vetë vetës, nuk më takon mu të bëjnë vlerësim për vetë. Asë të qka kam bërë, asë të qka s'kam bërë. Unë mund të flasi për procesit e. Mund kemi dikundi raport publik ku ne si qytetar mund të vlerësojmë? Absolut mund të merë një raport se qka është bërë në sekretariatin general. Lirisht mund të kërkoni dhe mund të akeni. A është online dikundi, është si? Mendoj këshu. Unë mendoj se kemi portalin publik të qeverisë, mund të përcillen të gjitha konkluzionet e qeverisë, të gjitha mirat, dhe më thonë, prej procesit të zhvillimit të seancave të kolegjumit. Ajo ka qenë praktike edhe qeverisë. Ajo është praktike standarde në gjitha ndej. Dhe në këtë drejtim, mendoj se mund të merë një informacion, mund të bërë një vlerësim. Nuk ka asë një problem në këtë drejtim. Në këtë rast, ndonët ju, zotri Hani, që jeni këtu për balë. Mund nuk më takon të flasë unë për vete. Êshtë një pyetje që u drejtojt gjithë funksionarë. Për shembull, nuk ka, zotri Sadulla Duraku, me asgjë me çështjen e eurointegrimeve. Ne nuk e shohim, zotri Sadulla Duraku, një kohë me gjatë në opinion publik për dalë dhe për dhënë raport për punën e tij. Pyetja ishte shumë direkte. Zoti Sugarevski ka 6% të realizimit të investimeve kapitale në 3 mujorshin e parë. A i s'ka të bëjmë eurointegrimet? Ju duhet të kuptoni, zoti Hani, edhe ju edhe partnerët tuaj të koalicionit, me gjasë, ndoshta e ka kuptu, zoti Zaev, se qytetarët presin ndryshime reale cilët dhëtë mund të ndjenjë qytetarët drejtë për drejtë. Ky diskutim politik rreth reformave, rreth përplasjeve ideologjike, ka tashë 27 vjetë që bëhet në Maqedoni. Dhe realisht, ne si qytetarë, ditë për ditë, nuk shohim që ndryshimet tjenë të prekshme drejt për drejt të qytetarët. Dhe ju sot keni një emigrim të këtilë si që keni në Maqedoni. Kjo është një temë që qeveria nuk i ka kushtuar, po thuaj se asë një qasje seriosë. Bile, ndoshta edhe në rase edhe është talur me fenomenin e migracionit të rive. Nuk e di cili është mendimi ju i këtë rase. Mund të ndërlidhëm në temën, përshak do të bëtë dialog. Pa tjetër. Tani ne, si subjekt politik, u bëm pjesë e qeverisë me disa arsye principiale. E para ishte ruajtja e agendës euroatlantike që mban të kjo qeveri dhe ne dham kontributin tonë në këtë drejtim. Dhe dyta ishte arsia që ne përmes praktikimit të qeverisës në pjesën që ne e kemi të dëshmojmë për një standart të ri në politikë bërjen edhe në menagjimin me institucionet shtetërore. Dhe ne këtë mendoj që e kemi arritur dhe kjo është vlerësim edhe i opinionit publik me resorin e Ministrisë së Kulturës, ku Ministri dëshmoj për një qasje shumë transparente, për një profesionalizm dhe rezultate konkrete sa i përket kulturës në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Që në fillim, ju dini që Ministri bëri një dalim edhe në qasje ndaj të punësorve në administratën e Ministrisë së Kulturës, ku për vitet të tëra, ne dim që kuadrët, sidomos shqiptar, kishin ngecur në një vend pa asnjë avancim,
dhe ministri bëri avancim të të gjithë kuadrëve shqiptar pa dallime partijake kështu më radh. Se ne jemi mësuar për hakmarrjet politike që kanë ndodhur në të kaluara. Po tani kish, do ju kish, takoj kish një... Ministria e Kulturës sërish alternativës. Si pas gjitha gjasave, ndoshta do të mbetet, por nëse bëhet ndonjë rikonstruim më i gjerë, atëherë ndoshta do të ketë hapësirë për deklarimeve të kryeministrit disa një javë ndoshta më herët, tha që asnjë ministri nuk është ekskluzivisht e askujt dhe as nuk tha që do të zavendësohet me ndonjë kuadër të ri nga alternativa gjerë, alat, ndoshta do të ketë hapësirë për bisedimeve dhe për bisedime dhe negociate. Çfarë pretendoni, cilat ministri pretendoni se nuk e merrni ministrin? Mendoj që për faktin që ne kemi dëshmuar për potencialin kadrovik që kemi dhe për njerëzit të cilët din të menaxhojnë, kuptohet që do të kemi një resor i cili së paku do të jetë ekuivalent për nga pesha politike me resorin e kulturës, por kjo ngjetet hipotezë e cila do të varet nga rrjedha e bisedimeve. Pra ai që dëshiroj të potencoj është fakti që ne dëshmuam se mund të bësh politikë edhe mund të jesh ministër edhe në fund të mos kesh as edhe një rast korrupsioni dhe krimi të organizuar. Mund të bësh politikë edhe mund të menaxhosh edhe atë duke qenë transparent plotësisht para opinionit edhe qytetarëve. Mund të menaxhosh, mund të jesh edhe ministër dhe të jesh pa kompromis kundër krimit dhe korrupsionit. Edhe ne dim që atë që bëri ministri dhe në këtë resort në kulturë, rritja e përqindjes mjeteve sa i përket programit nacional për kulturë, afër 20% të mjeteve janë dedikuar kulturës shqiptare. Është debatuar. Dhe gjitha këta argumente janë dëshmojnë se ne kemi potencial kadrovik, kemi gatishmëri dhe atë gatishmëri dhe vullnet politik për menaxhim të drejtë dhe transparent e kemi dëshmuar dhe besoj që edhe në talmën dhe të dëshmojmë dhe kjo është dalimi që e bën në qeverinë aktuale. Janë disa prej veprimeve cilët i ka bërë ministri Ademi cilët janë për të përshëndetur. Dhe një prej atyre është për shembull themelimi i teatrit në Gosivar dhe një sër vendime shtjera cilët janë për të përshëndetur. Por edhe ministri Ademi, si gjithë ministrët e tjerë, është funksionar publik. Dhe ju vini nga partia e ati. Ndërsa vlerësimin për atë se a ka qenë i mirë ose s'ka qenë i mirë, do ta japin qytetarët në zgjedhjet e ardhshme. Ndërsa për punën e korrupsionit nuk mund të dëshmojmë ne në formë populiste se nuk ka korrupsion. Sepse ju nuk jeni i sigurt 100% që në Ministrinë e Kulturës nuk ka pasur korrupsion? Nëse keni ndonjë dyshim, urdhëroni të tregoni. Jo, jeni jo 100% i sigurt. Kjo është vlerësimi i opinionit, për sa i përket, nuk është vlerësim subjektiv. Këtë po argumentet dëshmojnë, edhe ju vetë dëshmojnë. Jo, këtë e them për arsye se unë kam një breng të madhe se ne po ngelemi penki politikave populiste dhe politikave që janë vetëm si përfaqësor, cilët nuk prodhojnë rezultate reale. Në rasin e ministrit Ademi, vendimi për të shpërndajt më shumë mjete drejt shqiptarëve ka qenë i drejt, për ka qenë populist. Se në rasin e vërtet, ministri Ademi duheshte të vendose themelet e shpërndarjes në të ardhmen të këtyre të ardhurave, do me thënë këtyre mjeteve, edhe në të ardhmen pa pasur pengesa. Ne nuk duhet ngelim pengi asaj nëse ministri i kulturës është shqiptar ose jo për të finansuar kultura e shqiptarëve barabartë. Por fakti është që ajo që ka bërë ministri si mund të arrijë, nuk ka qenë praktik në të kaluar. Do të thonë, për këtë duhet kjo nuk është populizëm, por kanë fakte. A është bërë për shembull, a është bërë, a është reformuar dhe a garanton tani në momentin që fësa alternativa nuk do të ketë Ministrinë e Kulturës, a garantoni ju që Ministri Jashëm nuk do të ketë hapsirë për të manipuluar procesin e ndarjeve të mjetëve dhe të diskriminoj shqiptarët si pas dëshirës e ti? Programi është miratuar edhe programi vetëm... Po për këtë vit, për vitin e Jashëm?
Ajo është nuk është përgjegjësia jonë, nëse ne menaxhon me resorin me ministrin. Për katës nuk mbet, nuk është përgjegjësia jonë. Më thonë ajo është mbetet përgjegjësia atyre që do të menaxhojnë. Po ju prandaj them në fakt ne nuk mund vetëm kënaqemi me rezultate reale të cilët janë sipërfaqësore dhe janë të njëhershme. Ne duhet të vendosim sisteme të cilat do garantojnë. Dhe këto sisteme, unë e di që janë jo popullore, shumë prej qytetarëve ndoshta nuk do t'i kuptojnë asnjëherë se janë bërë, siç ishte rasti për shembull me avancimin e të punësuarve brenda dhe nivelizimi i rrogave në Ministrinë e Kulturës. Mirë, po ato janë reforma reale të cilët bëhen. Dhe prandaj unë mendoj që qeveria duhet në këtë aspekt të fokusohet më shumë dhe këtu opozita duhet të luajë një rol të cilën unë për fat të keq ende nuk jam duke parë duke luajtur rolin e saj në rolin më të mirë të saj se siç mund ta luaj. Nëse mund të flasi pak në këtë detaj. Se përmendi opozitën tash. Po leta përfundim. Cilat janë vërejtjet tuaja? Për shembull se ne nuk po luajmë rolin kur ne për çdo ditë, domethënë kemi edhe departamentet të Aleancës për Shqiptarët, të cilët jo vetëm që reagojnë, po japin edhe alternativa konkrete, domethënë. Këtë e bën shpesh Departamenti i Ekonomisë, i Financave, Departamenti Juridike, i Bujqësisë, dhe me thënë kemi jashtëzakonisht departamente të cilat janë kryesisht nga njerëz kompetent, të cilat po hartojnë edhe strategjinë edhe platformën më të tjeshme se si duhet të zhvillohen, dhe me thënë, politikat e qeverisë. Dhe thënë, mendoj se jashtëzakonisht kemi qenë aktiv dhe jemi në disa forma, do të jemi edhe të do të jemi komunes gjithsesi që jo, sepse ato çdo ditë kanë ka 2, 3, 4 pres konferenca që kjo nuk ndodh te opozita shqiptare. Aty është fatkeqësisht edhe media, domethënë, më shumë përcjellin dy subjektet më të mëdha, më shumë vëmëron se përcjellin edhe konferenca, domethënë, për shtyp edhe të partive opozitare, shpesh me qenë se zëdhënës kam parë se kanë munguar mediat të caktuara. Kështu që nuk është çështja e medjave, ne po shfrytëzojmë debatet ku jashtëzakonisht po i artikulojmë, domethënë, këto qendrime, nuk ka javë që në debate të ndryshme nuk ka eksponentë të partisë sonë dhe ne vim me gjithë dëshirë, sepse është edhe në interesin tonë që ti paraqesim vërejtjet tona, domethënë, kemi qenë korrekt jashtëzakonisht me publikun. Mundohemi, domethënë, që të jemi jashtëzakonisht të argumentueshëm në kritikat tona. Kemi korrekt nëse ka nevojë edhe të lëvdatat, duhet ta themi të ministri i kulturës, ndoshta meriton mirënjohje se dallonte nga ministrat e BDI-s. Mu ma kujton të kohën kur ishte Arben Taravari, ministri i shëndetësisë. Dhe menjëherë efekti dy forcave të reja politike ndihet në qeverisja, po? Dhe mande BDI-a mundohet prej mbrenda t'i shkatroje, ose t'i thotë lësë në mësë merja ministrinë e shëndetësisë, për qene pafuqishme ta mare vetëm merja që ta do pësëm t'i bëjmë presion dali prej qeveria. Dhe këtu është ajo se nuk funksionon, nuk është mësu BDI-a me forca tjera politike të andaj pushtetit, se bën obstrukcione brenda pushtetit. Dhe këto janë ato arsyet ku flitet për një dehje të pushtetit, ku bën mirë që BDI-a sa më parë shkojë në opozitë. Kuptohet, vetë nuk e themi ne, këtë do ta vendos elektorati shqiptar, i cili si duket është i lodhur dhe besoj që një shkuarje në opozitë do ishte mirë për shëndetin politik të BDI-së. Po këtë kuptohet që elektorati e vendos, nuk e vendosim ne. Se mund të flasit të ndërlidhen me të dy. Një replikë të vogël vetëm zotërit flakron. Dhe du flakron, këtë replikën e kemi ndëgju gjatë gjithë kohës. Nësën, këtë retorikë politike të Aleancës për Shqiptarët, ne kemi ndëgjuar tashë 15 vite kundrejt BDI-s. 15 vite. Të paktën, 17 vite, prej kur është BDI-a në qeveri, është e njëta retorikë opozitare që është kundrejt asaj dhe BDI-n e kemi 17 vite në pushtet. Diçka nuk është në rregull këtu. Sa është, nuk e di, ndoshta edhe ju keni haru sa kohë jeni në pushtet, po. Ju vas shpjegoj unë këtë punë. Jo, nuk e di, duhet vetëm të shihni se diçka. Ju e dini se momentet, nuk është në rregull me opozitën që jeni duke. Jo, definitivisht flitet për disa parti opozitare, partia jonë, domethënë, është që 5 vjet si parti, ka qenë partia 4 e fundit, tani është partia 2 në kampusin shqiptar, pretendente, dhe me thonë, për të fitu. Kjo nuk ka ndodhur nga kjo, si thoni, se s'pas kemi qenë, ose s'kemi ditë. Këte e kam vlerësu elektorati shqiptar, dhe me thonë. Sjeljet e caktuara, në momentet e caktuara politike, që ofte dhe tuk e fillu nga sakrifica jonë politike për krimin e institucioneve, kur dikur ishim boshatis institucionet, kur mungonim disa lejdar politik,
kur po zgjidhet kryetari i parlamentit. Ligji i gjuhës, sjellja e politikës në aspekt të reformave të NATO-s, të BE-s, miqësia jon me faktorin ndërkombëtar, koordinimi jon i tillë, të gjitha këto momente kanë bërë që Aleancën për Shqiptarët ta bëjë një forcë jashtëzakonisht shumë serioze, e cila po duket se është e pranueshme nga partitë tjera shqiptare të jetë pjesë përbërëse një koalicionit eventual, edhe pse ne shpresojmë në forcat tona, po gjithmonë do jemi të hapur, e kemi dëshmuar me seriozitet, mandej që disa herë kemi paguajtë edhe kosto me disa partitë vogla opozitare që sot mbajnë një ministri, ndërsa realisht i kanë 300 vota, dhe me thonë, jemi keq përdor, qëllimi jonë, jashtëzakonisht i madh, po duhet ta dini ju se gjithmonë, paralelisht BDE-ja ka menduar forma të ndryshme se si ti bëj ballë, do të thonë rezistencës tonë. Kjo i ka ndodhë, imaginoni mitësin me PDSH-n, kur me vjen keq të them, po e dini çfarë rivaliteti tashpër ka pasur, sot nuk kemi, apo ne komunikojmë mbas emisionit, para emisionit, edhe do pëjmë kafe, edhe mbas, s'pa ku erojmë një nivel njërzor, jo dini si ka funksionu ma herët fër antagonizmi tashpër ka pasur, mos flasim për rahje, larqofte dhe vrasje, dhe ju sot jeni bërë bashkë, pikrish nga frega, ose nga jo t'i bëni dëmë, Aleancës për Shqiptarët. Mos flasim edhe për fenomenin e konsensualitetit i cili shpesh juve undimam për të fshigur, po erdo kurdo, kur do dilin atë fushën e bejnarin zjedit parlamentare dhe duhet të matin forësa si shduhet. Prape një teritorik. Dhe kjo është vlerësimi ju, ju si analist nuk ju përzijem qëfar mendimi i keni. Dhe kjo ndodhi shpesh edhe në zjedit lokali, ku ne ishim bashkë me Besën, e cila ishtë një subjekt i përbashkët, që sot është alternativa, ku ju e patë rezikun potencial për t'i humbur shumicën 90% të komunën. Unë takoj një gjeneratë të rejë politike dhe nuk them se nuk duhet një Maqedonas të votojë një kandidat shqiptarë. Mendoj, jam korekt në atë aspekt se duhet për krahët, kush dhe qoftë nga gjithë etnitetet, apo nuk them se duhet vetëm për shqiptarët. Por ama, ju nuk e keni drejtën në bas të atyre votave të përzera, thireni në legitimitetin e votuesve shqiptarë, se sëherë që ka imbledhin votat e opozitës, për një kod gjatë dalin ma shumë se sa votat e BDE-së. Dhe kjo është një fakt i pakontestueshëm, një argument. Ok, të të ndërlidhim në dy segmente. Segmentin e parë, kur diskutut në aspektin e shpërndarjes e mjetëve, unë mund të them se në dokumentacionet, në pikat e rendit e ditës, në qeveri, mund të marim Ministrinë e Punës dhe Politikës Sociale, e cila përmes Agencionit për Rini dhe Sport, bën ndërtimin e salave, bazeneve, të cilët janë të shpërndara në 14 komune. Dhe do të shohim se ne, me intervenim të Bashkimit Demokratik për Integrim, kemi kërku llogari nga Ministra, Ministria e Ministrisë e Punës dhe Politikës Sociale, dhe kemi përcaktuar listën e projekteve të cilët duhet të realizohen. Dhe në atë listë janë punë Qajiri, Kërçova dhe dy komunat tjera, plus rekonstruimi i bazenit të strugës në shkollën fillore. Një komunë që u thiqet nga Aleanca, nuk e keni para pa, Bogoveja, Vrapçishti, Gostivaj. Tash nuk e di cila komunë... Se i përmendë të këtë që ka nuk u thiqet. Okej. Duhet të them një qështje. E dyta, gjithmonë, kur flasim tash, kur në qeveri u vendos që suficiti i mjetëve kapitale të shpërndahet komunave të cilet kanë të shlyen borgjet e tyre. Që nuk është e drejtë. Më falë. Po flasim, ju duat të kundrështoj argumentin tuj se kemi pjesmarje të barabartë në ndarjen e kapitalit financiar në asë të aspekt. Dhe më thënë... Ani, ato komuna janë menagjuar nga personat të BDI, nga titular të BDI, dhe ato borgje janë ndalemi, të ndalemi në argumentin... Nuk kam faj qytetare që e pasëm jetë. A të ndalemi veç në argumentin se kemi qasje në aspektin e shpërndarjes proporcionale. Gjithashtu në shpërndarjen e mjetëve për shlyre në borgje të komunave kemi një gjatë të tjilë. Në aspektin e finansimit në ndërmarin publika rrugët shtetërore të Maqedonisë, gjithashtu kemi që logari gjithmon që përfajtë që mjetët finansiarët e shkën më një proporcionali edhe në rrugë. Mund të përmendi një vargë rrugës. Kemi ndërtimin e rrugës Podmol, Radoj, kemi ndërtimin e rrugës Kolar, Kërqov, kemi ndërtimin e autostrades Kërqov, Ohër, kemi ndërtimin e rrugëve në
në Kumanov, kemi ndërtimin e stacionit të pikës kufitare të përbashkët në Belenov, Stančić, mund të flasim, kemi ndërtimin e rrugës në Kodrën e Diellit, e cila jo është me miliona euro, 15 km të kësaj rrugë ndërtohen atje. Kemi gjithashtu ndërtimin e salave sportive nga Ministria e Arsimit, ndërtimin e shkollave fillore. Kështu që, dua të them në një segment. Kemi argumente sa të duhesh në drejtim të asaj se qohet llogari në drejtim të përfaqësimit të ndarjes së proporcionale dhe të barabartë të mjeteve. A ndahet 1% e GDP-s? Eta, të ndalemi në aspektin, të ndalemi edhe në aspektin e 1% të bruto prodhimit të vendit. 1% i bruto prodhimit të vendit është një kohë të gjatë që zhvillohet një politikë, një luftë e fuqishme, sepse ligji për zhvillim të barabartë rajonal parashek 1% nga bruto prodhimi i vendit të ndahet në 8 regionet në bazë të kriteriumeve të përcaktuara të strategjisë nacionale për zhvillim të barabartë rajonal. Edhe pse ky është program qeveritar, është program qeveritar të cilin e ligj, nuk është program, është edhe zbatohet, pajtohemi në atë aspekt. Është edhe ligj, por është fut edhe në programin qeveritar të kësaj qeverie, qeverisje që të ndahen mjetet për zhvillim të barabart rajonal. Në rritje kemi dyfishim, trefishim të kësaj qështje. Kemi përpjekje të rritjes e kapaciteteve të qendrave rajonale të zhvillimit barabart rajonal. Kemi përpjekje që byreja për zhvillim të barabart rajonal të rris kapacitetet e saja. Dhe në këtë drejtim të shkohet të rritet të arrim 1% në bruto prodhimit të vendit. Gjithashtu, nuk ndahet ajo në formë specifike. Po, ama kemi rritje shumë të madhe. Kemi rritje shumë të madhe. Edhe e dyta, Qeveria e Republikës së Maqedonisë ka formuar një grup ndërresor me të cilin do të duhet të qasemi ndryshimin të metodologjisë për ndarjen e blok dotacioneve në nivel të shtetit. Sepse në bazë të formulave, metodologjisë duhet të ndryshojmë atë metodologji, ato kriteriume të cilat i ndajnë blok dotacionet në sferën e kulturës, në sferën e arsimit, në sferën e Ministrisë së Punës dhe Politikës Sociale për qerdhe, për shtëpi pleqësh, për zera fiksa. Dhe në këtë drejtim, Bashkimi Demokratik për Integrim, por edhe qeveria, është e fokusuar që grupi i punës së shpejti të duhet të del me rezultat analitik, se si do të duhet kjo metodologi të ndryshohet në mënyrë që të gjitha komunat të kenë pjesëmarrje të barabartë dhe proporcionale në aspektin e blok dotacioni. Do të më ndihmoni të shoqërojmë të ndërlidhen tash fort, të ndërlidhen tash edhe me Aleancën për Shqiptarët. E para, duhet me e ditë një fakt. Në momentin kur vetëm se nuk kam të replikoj për pjesën e rrugëve. Se zdo kemi kohë. Të replikojmë, mande ju vazhdojnë me... Se kështë do e ngelli i borç me replik. Ligji për përdorimin në zyrtarët e gjuhës Shqipe është ligj i hartuar dhe i gatshëm i dorëzuar në qeveri nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Ka akuzat dhe Tirani se edhe tjera kam përgadit. Në falë pa. Unë e them me kompetencë të plot. Se ky ligj për përdorimin zyrtar të gjuhës Shqipe ka qenë në tavolinë që në fillim kur veç diskutohej a do të jemi pjesë përbërës, a do të jemi në koalicionim me Vëmëron apo jo. Të njëjtin ligj e ka pranuar edhe Vëmëron dhe PMN-ja. Po flasim për ligjin i pregatitur nga ekspert njohës të fushës së gjuhëve të Bashkimit Demokratik për Integrim. Dhe të tërgoj në një moment, kur në qeverinë e Republikës e Maqedonisë, u paraqiten disa dilema, disa kundrështime, ku pjesë përbërse e qeverisë ishte edhe alianca për Shqiptarët, unë kam qenë vetë pjesëmarrës, vetë prezent, ku kundrështimin, reagimin, nuk e bëni alianca, e bëni përsëri Bashkimi Demokratik për Integrim. Këtë e kam patjetër të ndërpres. Kjo është argument. Jo, nuk është argument. Ja, nëse doni edhe datën e sakt, kur në zyrën tonë ka qenë dhe me thonë në kryetarja e BDI-së të Arifi, Izet Mexhiti dhe Nevzat Beta, lirish mund të pytni, i ka pritur sekretari gjeneral unë dhe në kryetari i aliancës për Shqiptarët,
Dhe për herë të parë, do me thonë, kemi patur propozimin e ligjit ku ne i kemi bë vretjet tona. Do me thonë, i kemi patur dy propozime. Këte nuk e kam përmend asë një herë, kjo është hera parë dhe lirisht ju konfirmone. Me thonë, ne kemi dhënë vretjet të caktuara, që kemi për qenë të udhëzuar nga lideri Aleancës për Shqiptarët Zjadin Sela. Më te, kjo ka vazhdu edhe në qeveri. Dhe nuk mund të keni një drejt të ekskluzivitetit rreth kësaj çështje. Po atëherë pse u dhe 18 vite kur ju vetë pas keni mundur, shtrohet pyetja shumë e thjeshtë. Të përfundoj. Jo, ju nuk mund të anashkaloni një kontribut. Një kontribut. A mund të përfundoj? Nuk është korekt as pak ti merrni meritat për diçka që ne mendojmë se nuk është diçka më e madhja dhe më e mundshme as kanë ata konse ne prapë. Nuk jemi larg barazisë dinjitore. Fal pak, ju minimizuat rolin e Bashkimit Demokratik për Integrim për Gjukun. Ne kemi kuzuar qeverisë. Fal pak. Nuk e kontestoj faktin që ju mund të keni pas një takim me Teuta Rifin, Izet Mexhitin dhe Dhe kemi dhënë vretje. Po, nuk e kontestoj. Dhe të vretje më bëhë për të bëni liqë pak më mirë. Nuk e kontestoj. Por duhet të themi një fakt, që në periudhën kur kemi qenë në një qeverisje, Alianca me Bashkimin Demokratik për Integrim, ka pas raporte të përkryera. Kini kujdes. Dhe shkundërshtoni vetën se liqin e pas ki po vetë. Jo, unë e fola vetën një. Nësë kemi pas raporte e kemi po bashkë. Dë gjëmë pak. Nuk e kontestoj që ju mund keni pas takim, sepse keni qenë vetë bisedime dhe është jo reale, jo korekte, unë të kundërshtoj një gjë që ju jeni protagonisti një takimi në të cilin keni bo vërejtje të avansuara për gjuhën Shqipe. Nuk e kontestoj as pak. Por ama them se ligji bazë ka qeni përgatitur nga Bashkimi Demokratik për Integrim. E para dhe e dyta që ka duhet të them, Alianca për Shqiptarë. Propozimi i vëmëros ka qenë i përgatitur po ashtu nga ju. Jo, a i liqë të ashtu moshë. Jo, se kemi pasur dy propozime. Dhe njëri ka qenë i LSDM-s gjoja, tjetëri vëmëros. Asë në qëtë ju thirini në atë propozim ligjin e LSDM-s, atër ku shë bani propozim ligjin e vëmëros? Ju mendoni se lidhe social-demokrate e Macedonisë dhe vëmëros dhe pëmëneje janë të përkushtuar në drejtim të asaj se... Jo, unë mendoj dhe vlerësoj se a i ligjë ka qenë rezultat i tryezës së përbashkët politike, ku jem vuca standarde dhe kjo ishtë në harmoni në kërkesën bënd të përbashkët. A mund të kontestohet fakti që Alianca për Shqiptarë dhe është në implementime sipër, po sa e një knaqur nga implementimi i këti ligji? Do të flasë edhe për qështë në implementimi i këti ligji. Sepse realisht nuk kemi shumë kohë 10 minutat e fundit. Shkurt do të thëmë. Shkurt do të thëmë. Ligji për përdorimin zyrtar të gjuhëve është një ligj i miratuar me një konsenzualitet të plotë të cilët kanë kontribut real të gjithë partitë politike. Nuk kontestohet as pak se kontribut të veçantë kanë gjithë. Gjithashtu nuk mund të kontestohet fakti që një kontribut në qeverisin me LSDM-n ka edhe Alianca për Shqiptarët, sepse edhe dy votat e Aliancës për Shqiptarët ishin pjesë përbërëse të formimit të qeverisis. Por nuk mund të kontestohet që ka egzistu një raport shumë i mirë edhe në mes dy liderve, edhe në mes dy subjekteve politike për një periudhë kohore të koalicionimit në qeverisin me LSDM-n. Sa i përket ligjit për gjuhën, unë mund të them një fakt, mund të dëshmojmë argumente, mund të dëshmojmë fakte, se në qeverinë e Republikës e Macedonisë së Veriut ekziston një klim shumë pozitive që gjuha Shqipe të ketë implementim të plot. Kemi plot konkluza, kemi veprime praktike, ne kemi tabelën në qeverinë e Republikës e Macedonisë, ne kemi logo në qeverisë e Republikës e Macedonisë, ne kemi materialet e qeverisë e Republikës e Macedonisë që dalin në dy gjuksi, ne kemi webfaqen e qeverisë e Republikës e Macedonisë e Veriut e cilja pregatitet, ne kemi institucionet e cilet i miratën sjellin dokumentacionet në dy gjuksore, ne kemi vullen, ne kemi arkivimin. Kam ngecjen, u kam ngecjen. Po, unë dhe të themë kështë. Sa i për këtë implementimin, po, flasim edhe pra, nuk ka asë një problemë. Unë dhe them kështu, në qeverinë e Republikës e Macedonisë së Veriut ka një disponim absolut pozitiv dhe është për të përshëndetur që nuk ka pengesa në drejtim të zbatimit të ligjit për përdorimin e gjukëve. Dhe shembullin e parë dhe kryesore jep qeveria e Republikës e Macedonisë së Veriut me të gjitha këto argumente që i potencova. Kur qeveria e Republikës e Macedonisë miratoi 13 konkluzione për zbatimin e amandamenteve kushtetuese që burojnë nga marrëveshja e Prespës, me propozimin ton, u propozu edhe një konkluz që thamë, gjatë
implementimit të amandamenteve kushtetuese të marrëveshjes së presës, duhet të zbatohet edhe ligji për përdorimin e gjuhëve në mënyrë pa asnjë pengesë u planuar. Ku është pengesa? Po flasim shumë realisht. Unë publikisht do të inkurajoj, do të jap mirënjohjen më të madhe për mediumet, siç është Allsati, TV21-shi, televizioni juaj publik, të cilët në mënyrë permanente japin emisione dhe bëjnë kritika për mos zbatimin në disa segmente të gjuhës shqipe. Dhe unë po ashtu inkurajoj që ne të zhvillojmë një luft në drejtim që sa më shpejt të zbatohet e ligji për përdorimin zyrtar të gjuhës shqipe. Vetëm një element duhet të them. Kemi një ambient absolut pozitiv që gjuha shqipe të gjej zbatim praktik. Kapacitetet tona a janë në nivel të duhur, është çështje tjetër. Është çështje për cilën duhet të diskutojmë. Por ama unë dua të them këtë. Një fjalë ju lutem, se gjitha institucionet, të gjitha institucionet do të duhet fillimisht disa dokumenta bazë ti dorëzojnë në qeverinë e gjuhës në dy gjuhësi, e kanë modulin se si duhet të përdorëzojnë, dhe nuk kërkojmë që ato të gjitha dokumentacionet, strategjitë, ligjet, informatat të mund t'i përkthejnë, sepse nuk kanë kapacitete. Ne jemi në fazën fillestare, në përpjekjen maksimale, që të krijohen të gjitha parakushtet. Në qeveri ka gatishmëri të pranojmë përkthyes profesionistë të cilët do të mund ta kryejnë detyrat. Nuk kam asnjë pengesë në këtë drejtim që të pranojmë përkthyes të zot të cilët do të mund ta përkthejnë mirë dhe drejt gjuhën shqipe. Unë kam bërë sugjerimin që institucionet të dorëzojnë materialet gjuhësore, pavarësisht që do të kenë gabime gjuhësore. Më mirë të na kritikojnë se kemi gabime gjuhësore, se sa të na kritikojnë se nuk e zbatojmë ligjin për përdorim. Ja, ne kemi kritikë të saktë, se përmendet disa kritika. Flakron, patjetër e kam, patjetër doja fjalën, edhe ajo do jetë e fundit, po vetëm zoti Mehmeti ta kryen. Në interes të jo vetëm ta kjo, lutem Merita nuk e përfundova. Përmendi elementet e zbatimit të gjuhës. Unë do jap një argument tjetër shtes. Pse lejoni të më thonë që Banka Popullore Maqedonisë të sjell vendim për shtypjen e banknotave të reja përderisa nuk kemi ende vendim nga Komisioni i Venecias për dy nenet kontestuese, më thonë, që kanë të bëjnë në banknotat dhe në pjesën e uniformave. Dhe mund vin keq kur po e shpjegoni ligjin e gjuhës, kuptohet që është i kënaqshëm deri diku sepse buron nga marrëveshja e orit. Por ne duhet bashkarisht, edhe si BDI, edhe si Aliancë, edhe si BES, edhe si Alternativë, të ngulim këmbë, se kështu ju po lëni përshtypjen që ne nëse në tarmën do bëjmë një kërkesë ose një kushzim për bashkëqeverisje, se duhet të figuroj në kushtetutë gjuha shqipe, jo gjuha e komuniteteve ku fla e komunitetit kompësis që është 20% dhe shkrimi saj, sepse e dini se pala maqenose ku e ka frigën e gjithë kësaj, të shtetë formësimi. Dhe jo rësisht nuk e lejon që gjuha shqipe dhe gjuha maqenose të jenë gjuhë zyrtare. Dhe ne këtë reformulim në përqindje, u munduam edhe në fazën e nëndryshimeve kushtetuese, ku ato i fatkeqësisht nuk gjetën për krajën tuaj as pak. Dhe jo është mirë që në interes kombëtar, jo vetëm partijak, për që jenë të pëlqyer gjithmonë nga ai pushtetit, po hajde të bëjmë diçka që do jetë shumë e mirë, që ka të bëjë me shtetë formësinë asaj. Edhe të çështja e rrugëve, nuk jeni në konform asaj që flisni, vetëm një ilustrim të vogël. Autostrada e cila mban emrin e Arben Xhaferit, si duket për ju po bëhet një mall sherri, ndoshta për atë emër. Dhe nuk është korrekt, 37 kilometra bën qeveria Kosovës në fat rekorde, dhe me thonë një rrugë super luksoze me standarde, ju nuk po arrini 10% rrugë të bëni prej Muaz deri te Top. Mos flasim për koridorin 8, ndërsa për kodrën e Devit unë shpesh e gravitoj atë pjesë, nuk është as pak e vërtetë e investimi milionash. Garantoj të garantoj që do të bëhet për këtë çështje, të garantoj që do të bëhet këtë vit rruga e kodra e Devit. Do të them edhe një çështje. Një fjalë ju lutem zoti. Unë them kështu. Absolut pajtohem që definicioni gjuhë që e flasin mbi 20% gjuhë tjetër nga gjuha maqedonese nuk është një definicion që e jep dinitetin. Unë duhet të flas një çështje, se ky ligj me këtë definicion ka qenë
i akorduar dhe ka qenë i bashkëvërënditur me të gjithë subjektet politike. Vetë kryeministri ka thënë që në një moment, në një klim të përshtatshme, edhe mund të hapet. Po ju mos e sjellni sikur jeni të kënaqur, atë kam fjalë. Jo, më fal. Ti siston deri më shumë. Dakor, po flasim një çështje. Duhet të dallojmë. Nuk mund të themi se gjuha shqipe është gjuhë e barabartë në mënyrë të barabartë me gjuhën maqedonase në të gjitha segmentet. Përfundoj zoti Hani, ju lutem. Kemi një gjuhë të dakorduar gjitha subjektet politike që në periudhat e ardhshme do të duhet të avancojnë ashtu siç i takon gjuhës shqipe, të jetë gjuha shqipe në nivel të shtetit. Por ama këtë do të presim një kohë të ardhshme dhe sigurisht që brenda këtij mandati nuk jo, një çështje ta themi. Kur votohet një qeverisje, votohet një program qeveritar për 4 vite. Dhe aty përcaktohen konturat e kërkesave që duhet në atë mandat. Duhet presim situatë re politike, kushtet e reja politike, dhe të vendosim kërkesat e reja politike. Pajtohet absolut, ashtu si që të angon flakronit, në të angon edhe mu, se edhe gjithë neve, se është ajo çështje. Por ke rruga e po të them, i kam qenë bisedime direkt me drejtorin e ndërmarrjes publike rrugës shtetërore të Maqedonisë dhe rruga të kodra e diellit do të ndërtohet me mjetet të Bankës Botërore. Shojmë, atëherë zoti Mehmeti, sipas jush ku duhet të fokusohet politika shqiptare në deri në përfundim të këtij mandati të kësaj qeverie? Mendoj që shkurt do të lutem sepse do të vazhdojë dhe të përmbillet procesi i reformave, më thon pak e lidhjeve reformuese që ka të bëjë edhe me harmonizimin me legjislacionin evropian, sa i përket reformave në gjyqësor, në sistemin e sigurisë, në mënyrë që e para të garantojmë sigurinë e qytetarëve që në të kaluarën ishte e cenuar dukshëm, të kthejmë besimin e qytetarëve në institucionet e shtetit dhe ajo që është më e rëndësishme është që qeveria do të fokusohet edhe në çështjet ekonomike në mënyrë që të përmirësojmë mirëqenien e qytetarëve. Është më e rëndësishme të potencohet që qeveria do të rrisë kontrolin dhe mbikëqyrjen ndaj punës së veçerisës lokale, që si pasojë e keq menaxhimit në nivel lokal, ne jemi dëshmitarë që në gjithë vendvendime shqiptare ne na mungojnë investimet, na mungojnë infrastruktura elementare e kështu me radhë. Mendoj se fondet e Bashkimit Evropian, të cilët mundsojnë zhvillim rajonal, do duhet kjo qeveri aktuale të kërkoj përgjegjësi dhe llogaridhënie nga veçerisja lokale në mënyrë që përgatisim projekte dhe të shfrytëzojmë gjitha këto fonde në mënyrë që të kemi zhvillim të barabartë rajonal, të kemi investime dhe të hapen vende të reja të punës në mënyrë që të prevenojmë ikjen e qytetarëve, sidomos shqiptar, që është një nga problemet thelbësore në shtetin tonë. Faleminderit, sa po më erdhi një SMS porosi që realisht nuk kemi kohë, po vetëm një përkujtim sepse do duhet të flitet në këto tema dhe më shpesh madje. Në drejtori për mbrojtje të trashëgimisë kulturore nuk ka asnjë shqiptar. Po megjithatë le të mbetet kjo vetëm si një nuk e kam informacionin e drejtorisë për mbrojtje të trashëgimisë kulturore, por dua të them se në procedurë është ligji për mbrojtjen e trashëgimisë natyrore dhe kulturore të regionit të Ohrit. Ka një mirë kuptim mes dy partnereve të koalicionit dhe ligji parashek që të kemi një siguri, një mekanizm shumë mbrojtës për një funksionalitet shumë konsenzual në këtë ligj dhe në këtë këshill nacional. Por, ne kemi pas ministrin, kemi sekretarin shtetror, kemi ministrin dhe sigurisht që nuk mund të kemi varetje ndaj partnerit tjetër, por do të kemi ndaj vetë vetës. Okej, shofim e bojmë atë tjetë, se ferë një fjali dhe të të lutëm, sepse 2 minuta deri në përfundim të tjë emisioni. Jo, realisht, janë pritshmërit reale që do të bohën, do të ndodhin reformat, ato që kërkon qytetari i rëndomt. Për të ndodhur reformat e para njerë duhet të ketë vullnet sinqert politik për partive politike. Pa tjetër, po, jeni optimist, shkurë që lutëm, një fjali. Unë jam optimist deri në një mas që do të bëhen nga një pjesë që ka një vullnet të vogël politik, ndërsa pjesa tjetër do të imponoj momentin në cilën gjendet Maqedonia dhe sidomos nëse do të hapen negociatat, që unë shpresoj se do të hapen në qishor, vetëm për korektese, do doja vetëm shkurt të replikoj, ajo që duhet bëjë qeveria me pushtetet vendore nuk është që duhet
të ricentralizoj komplet pushtetin sërish, sepse lufta e 2001-shit ose kret baza kryesore është mbi decentralizim. Për shkak se duhet të decentralizohet, duhet të ketë decentralizim fiskal i cili është haruar, meqense janë mbartur kompetencat dhe nuk ju janë dhënë mjetet e duhura për të përmbushur ato kompetenca siç duhet. Ndërsa për punën e kontrollit është gjyqësori, jo qeveria, se ne është prokuroria, jo. Ne kishim ligjin. U diskutua ligjin për rritet tatimi personal të rritet. TVSH-ja nga 4.5 në 6 dhe të. Jo, nëse mund të reflektoj shkurtim. Tani duhesh të jetë. Ju lutem sepse është jemi fare. Ju dhatë vërejtje për larjen e borxheve të komunave, domethënë këtu e kisha fjalën. Domethënë jo gjithmonë qytetarët duhet lajnë borxhet që rezultojnë nga keq menaxhimi i kryetarëve të komunave. Kanë zgjedhje, kisha fjalë, domethënë duhet të funksionojë mekanizmat qytetar për të mbikëqyrë qeveria të vendos për të mbikëqyrë transparencën edhe llogaridhënien nga pushteti lokal. Qartë. Duket se nga ky debat se shumë çështje janë për të diskutuar dhe janë me interes të opinionit. Unë ju falenderoj jashtëzakonisht për praninë tuaj sonte. Shpresoj se do të takohemi edhe në panele të tjera. Ndërkohë që juve të nderuar shikues, ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët. Kërkoj ndjesë nga informacioni apo desku informativ. Pas pak ju lëm me edicionin e fundit informativ të ditës. Mirëmbrëmje.